Çmimi I ullët I luleshtyjes ka ngritur në protestë para ditën e kësaj të hënë 10 fermer pranë vendit të quajtur Rotondo Kafarajt në aksin Levante Pelen. Të ardhur nga të gjitha fshatrat e njësisë administrative Frakull, ata janë bërë bashkë pasi investimi po u shkon dëm. Fermerët pohojnë se për kultivuesit e luleshtrydhes ky është viti më I keq pasi kur më parë nuk ka ndodhur që në këtë periudhë të vitit çmimi të arrijë deri në 500 lekë për ark, ndërkohë që po përballen edhe me përgjysmimin e prodhimit për shkak të ngritësave, lagështirës dhe përmbytjeve. Prodhimi më ka vajtur në kushtet më minimale dhe po shesim me humbje. Në çmim 5.000 lekë, 4.000 lekë, ne jemi nën kost. Arka dhe më një bie 800 deri në 1.000 lekë kilja. Kur ne kemi 4,5 kost e një arkë luleshtrydhe. Dhe më jemi aty ose 1.000 lekë minus. Në kulmin e sezonit. Tani është kulmi I prodhimit. Çmimi duhet I luleshtrydhes në gjithë sezonit duhet mos të biri nga 2.000 lekë kilja, domethënë nga 10.000 lekë arka. Që të justifikohet puna që bëjmë neve, sepse ne ky është me risk të madh. Domethënë hes 5 milion, 6 milion për të marrë 2 milion. Nëse ne tani kemi hedhur 5 apo 4 dhe marrim 3, I bie humbasim 2 milion lekë për dy lym. E kupton apo jo? Si ai që ka një dy lym falimenton, si ai që ka 20 prap falimenton. Ky është hall më vetë. Biles kjo është shkaktari kryesor që ne na ka penalizuar edhe në çmim. Te kjo punë dale. Për të pjesën e bios, më fal. Jam me provë fakt. Dakor. Për pjesën e bios unë jam një nga fermerët që kultivoj luleshtrydhe bio. Edhe kush do qoftë që do të kryej analiza mund të vitë toka ime sepse unë përdor mikroorganizma dhe elementet që nuk përbëjnë fare asnjë lloj pesticidi. Edhe kur kam vajtur tek pikat e grumullimit më kanë thënë që nuk më intereson se çfarë prodhon ti. Nëse unë përdor pesticida aty të intereson, gjëja që neve na penalizon më shumë, domethënë që nuk shitet luleshtrydhja, flasë për treg vendi se bota e di shumë mirë se qysh është luleshtrydhja, qysh bëhet, qysh ka kontrolle, ka analiza, ka të gjitha. Për konsumatorin vendas. Kjo është luleshtrydhja. Ja. Tani vetë shkolla, unë sapo e shkolla. Tani. Na rënja shoh deri lart. Kjo është luleshtrydhja. Tani, këtu kemi frut prodhimi që vilet sot. Ky këtu bëhet për 3-4 ditë. Kjo e bardha këtu, 2 sekonda. Ky bëhet për një javë. Ashtu. Ja tek është bio. Po. Kjo këtu është lulja. Tani, të lutem shumë, të vi ministri I bujqësisë këtu. Dhe të më thot mua ose specialisti më I mbaruar I bujqësisë këtu, të më thot mua se ku e kemi hedhur ne luleshtrydhes këtu hormoni. Te kush kokër? Te kush kokër kemi hedhur ne hormonin këtu? Këtu, se këtu ka të kuqe, ka dhe të bardhë, gati më pjekje, ka dhe roz, ka dhe lule. Kjo është frut që prodhon 9 muaj rresht. Tani, të lutem shumë, ku e kemi futur ne hormonin? Kemi marr atë gjylperën edhe u kemi futur këtyre të kuqeve. Po di se sa kokra ka një dylim luleshtrydhe apo jo? Ne I bie të ngjelim vetëm futur gjylperën këtyre me nder në sumatriçe. E kupton apo jo? Ky është, të lutem shumë edhe një herë, ky është kryesorja. Se të gjithë ata që kanë lek, kanë frikë të hanë luleshtrydhe. O zotrinj, më dëgjoni edhe një herë, ja ku është luleshtrydhja, ja. Tani sa shkula, nga rrenjit deri këtu ja. Ja ku kjo është luleshtrydhja. Tani, tu mbushet mendja një herë mirë. Kjo është ata që sqarova dhe nuk kesh frut për ata që s'ka lek. Kjo është frut luksi. Kush ka lek, le ta blej. Kush nuk ka, taj fasule. Sepse ka kosto. Kaq kisha, nëse ju gjen gjë nga konsumimi I luleshtrydhes. Mbaju përgjithësi vetëm në burg ose më varni tek mes Tiranës. Fermerët kanë kundërshtuar fuqishëm dhe politikat e pikave të grumullimit, të cilat sipas tyre përvendosin çmimin sipas dëshirës, ndërkohë që ato vetë tregtojnë me çmime dyfish të larta, ndërkohë që kanë hedhur poshtë zërat se luleshtrydhet vendase janë me pesticide. Pikat e grumullimit nuk vendosin çmim fare. Ky është problemi kryesor. Që neve e çojmë, domethënë, mallit e pikë e grumullimit, po pa ditur çmimi. Pyetja më me spes që mund t'i bësh I fermeria, apo pyetja më çfarë të them mund t'i bësh I fermerit ta pyesësh sa është çmimi, ai nuk e di. Informacioni është, domethënë, nëse këtu sot ikën për shembull me 5.000 lekë, atje për momentin mund t'iki 9 deri në 12.000 lekë. Arka, gjithmonë flasim me arka. Mos ngadrohemi me kile. Tani kjo është. Domethënë ai 2.000 lekë, 3.000 lekë që do na ngelet ne për ark, ngelet rrugëve. Se këtu lufta për ata bëhet. Për 2.000 lekë për ark. Këtu mund të jenë 5-6 pika grumullimi. Tani problemi kryesor është që duhet vej luleshtrydhja mos vej pa çmim, sepse kur vetë luleshtrydhja pa çmim te pika, është një lloj sotivarësh ujkut moçit e kryka.
Edhe nga një anë ata, për mendimin tim, nuk kanë faj. Pse? Në momentin kur ne si kërkojmë çmim në kohën kur e çojmë mallin atje, çfarë do bëj? Nuk do abuzoj ai? Me çmimin? Duhet të ndërgjegjësohemi edhe neve. Duhet gjithë mos të lëshojmë mall pa çmim. Pa çmim. Domethënë, çoja çmimin atje vëlla. 500 lekë, 500 lekë. 5.000, 10.000, 10.000. Përballë kësaj situate, ata kanë apeluar një zëri për gjitha institucionet përgjegjëse që do vinë në ndihmë në këtë situatë të vështirë që po i çon drejt falimentimit. Teksa kanë hedhur poshtë produktet e tyre, fermerët kanë kërkuar që institucionet përgjegjëse të kontrollojnë çmimin në dogana. Ore ka shtet apo nuk ka shtet? Ore ka shtet na mbështesi? Vetëm kaq duhet. Ore na mbështesi vëlla problemet që kemi. Sa një lavje të vi ministri bujqësisë të shikojë dhe Vin ministri. ore vi edhe ti veri pikën në hallet që kemi neve. Ka që thjesht vëlla. Ka mbështetje apo s'ka mbështetje? Kemi shtet apo s'kemi shtet? Unë vjet në këtë kohë vilja 1200 tarka. Për 3 ditë be vjen. Si vjet 600 tarka. Vjet çmimi ka qenë në këtë kohë ka qenë 8000 lekë dhe si vjet është 5500 lekë. Tani kur vin Belinda Balluku që veten në përpikat, pse s'vinte ne te fermerët? Ne kërkojmë që shteti të futet në dogana të nxjerrë çmimin real të luleshtrydhës me sa po ikën sot. Unë e parë ne këtë duam na shteti. Se këta po abuzojnë me 5000 lekë, me 6000 lekë. Dhe nuk duan ta dinë fare. Ju e keni të bazuar ekonominë familjare Po pikërisht atje te ne kjo jemi. kulturë. Unë kam 4-5 familje tjera që i mbajnë mbrapa për të shirë. 2 familje janë vetë. Po iku kjo këtu ka marrë çdo gjë ka marrë fund. Nëse do të vazhdoj kjo situatë? Kam informacion që disa persona që merren me luleshtrydhen ja paguan në dorë nga persona të veçantë apo dhe nga segmentet të qeverisë apo deputet. Zëra ka plot. Fliten, edhe ne kemi dëgjuar si thua ti. Por në momentin kur se kemi me fakte, me prova, se atje në gjyq kur vete pas patë fakte prova, llafosa duheshti. Prova dhe fakte janë ato që gjykojnë, flit. Me dakord, edhe ne kemi informacione të tilla. Zëra janë ato. Kur ka zëthe, s'është pa gjë. Ata kanë pohuar gjithashtu se nëse nuk do të merret asnjë masë konkrete, do të vijojnë për shkallëzimin e protestave.